Fillojmë tani biseda tona të përditshme. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, do të dashkim. Urdhroni, lutem flisni. Zgjat nga Korça. Po. Jam një qytetar nga Korça dhe dua të flas pak për këto. Kam çupën për këshutin, për infermieri. Po. Dhe i bëra me mastera, me portale, me të tëra, me mesatare 9.2. Po. Dhe këtu tani, na firën e Elbasan, vajtën e Elbasan me gjithë qupën, tani për këto qëndra shëndetësore. Vajtëm atje ajo, zonja atje, na tha që do të falenderoni qeverinë dhe ministren që e bëjmë kaq transparente. Këtu i zënë vendet me 5.6 mesatare. Dëgjon? Po, pra kanë vendosur disa kriterje që nuk i zbatojnë as vetë. Po, edhe nuk i zbatojnë fare dhe na adresuan që të ashtu të na futën në san këtu në Korçë një miku tim, do zesh filanin, ha, edhe vajta e zura ata, unë takohem ata. Ai më kovi 7000 euro për punë. 7000 euro që të punësohet kur i ka të plotëson të gjitha kushtet që duhet të punësohet, po. 7.000 euro më kërkove, po miri sa shumë, ja t'jap këto 7.000 euro. Po, ja t'jep njeri qytet edhe më thua, ti qarje i sa shumë, ta shise kësërja, qarje i. Unë sa jam nën drejtor këtu, sa po ti nuk e asgjë i sa shumë, se po ti ishe njeri i mirë ti, sa shumë ti nuk fut këte me 5.6 me fataren dhe më kërkon mua 7.000 euro i sa shumë. Qartë. Edhe mbetëm ti ka 2 vjetë qufa, asë punë, asë gjerë, pasaj thonë që na iki njëzit në Gjermani edhe në atë. Sigurisht. Qarë bëhe këtu këtu. Po, unë ju falenderoj që silni këtë njëjarje. Ju falenderoj që silni këtë njëjarje, janë në realitetet e qytetarit që përgjënjështrojnë të gjithat të demagogi që bëhet për transparencën e emërimeve. Urdhroni. Urdhroni, më një mëgjes. Urdhroni, lutem flisni. Alo. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, flisni. Jam një qytetar nga Rogozhina. Po. Dhe kam ba shtëpijet në vitin 1965. Po. Pagova, shkova nga dasët, nga kavaj dhe në tha shko ka gjuhizmi. Dhe pagova 1.000 lek ose 10.000 1.500 lek. Domthon 100.000 e 1.000 e qartë, qartë, 180 lek, po. Dhe më thanë do vinë të shojmë, domthon i qova me fotografi, me të gjitha. Pra keni bërë procedurën e legalizimit të shtëpisë tuaj, që keni të ndërtuar që në 68. Edhe ato të vjetrat që janë ba, duhet me i legalizu. Po, sa kohë ka që keni bërë këtë aplikim? Oh, u ka një vit e ca. Dhe nuk kanë ardhur atje për të... Ndëgjo. Po? Ato erdhen. Unë ishe në pazar dhe nuk ndëgjojshë mirë dhe fëtha njani që ishe bashkë me te, foli se do të kaloj këtha me 101.000 lek, në mënë pagesën e shpijë. Pra erdhen... Se mora vesh se qëfar ta, edhe i tash kur të shkoj nga në shtëpi të ndëgjoj me mirë. Edhe shkove ke... A pra të një qërësojnë, në thoni... Shkove në bashki, ke... Qa janë ata që ndajnë leket për... Se janë për i shpijet. Po, më teke mërgjese, po. Më thaj një qënë që ishtë aty, o gjaje mësë provoko... Mësë në provoko neve, po fëllë... Se së të kemi marë nëve, na urë në tash celularin dhe shikoj e se unë nuk ditë e shikoj dhe jeti aji dhe tha se këtu ka qenë aluizme dhe bisedoj me atë
Po del ky shoku të t'ju presi filan. Aha, tani përmlidheni pak mendimin tuaj, ju lutem. Po pra. Po pra, përmlidheni mendimin. Po. Ku doni të dilni? Shkurt e sapi nuk kanë ardhur. Dhe nuk kanë ardhur më, thënë. Po. Po, e kja për të teme pra... Edhe i tha ai bashkis që po të prep ky shoku filan ven. Edhe unë dole i prite dhe smedhen. Qartë. Pra duhet të vi të përfundoj procedura e legalizimit të shtëpisë tuaj, është shqetësimi që me sa duket doni të sillni ju këtë mëngjes. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdhroni, lutem. Po ndjojmë ato gazetat me vëmendje për ditë. Po. Në Evropë janë rreth 1 milion gjysh si mas statistikave që i japin mediat, jo, unë se unë me qem kam në gjuhë. Janë rreth 1 milion gjysh shqiptarë që punojnë në Evropë. Po. Imagjinoje se po i bë karshillik ky Evropës, gjoja nuk pyesin për ju, sikur Evropa ti kthej ato 1 milion gjysh këtu. Se jo se s'na kanë i mu Evropën, e se ne që jemi këtu, në sajt aty me 1 milion gjysh që po mbjetojmë, se po tjetë për qeverinë me 100 mijë lekë pension, ne kemi fëmijë jashtë, me 100 mijë lekë mos ndalin për ujë. Po. Kështu që themu ti uli çik ato tangërlikun ato. Ose dhe se me thoni pja tjetër për të thënë dot, ta uri që se ne Evropa po nama, nuk po nama Serbia apo Rusia. Qartë. Nuk kam që të jashtë, më falemderit. Po dhe unë ju falenderoj dhe juve që sill një reagimin të uaj qytetarë këtu në emisionin tonë. Urdroni, mirë mëngjes. Alo. Urdroni, mirë mëngjes. Përshëndetje, zoti bësh. Përshëndetje. Urime për emisionin. Falemderit, urdroni. Jam një qytetar nga Spilej, jare të kavaj nga plajë i bugur i Spilej. Po. Aty, zoti bashkim... Kam betur i bukur plazhje, po... Kam betur i... Ka filluar, por... Nuk po dërohen ato mushkonjet. Ka një pjëm fantazm që ka fituar tenderin. Po? Që atë gjithë ditës shëtit me të forestatën, me të... Musin e vetë, edhe ndarëgët të shdukët. Ndarëgët e le vendin mushkonjeve për fej. Pra, gjithë i plazhje bukur prishet nga mushkonjet që nuk... Nga mos dizinfektimi, po. Për shkak se nuk... Djetë dora e shtetit, dora e saj firme që ka fituar... Që ka marrë dhe parat, merë dhe parat për këtë punë, po. Unë ju falenderoj që silni dhe ju shqetësimin tuaj, në nënvizimin tuaj, problematikën që sigurisht mund të zgjidhet fare letë, vetëm duke kryrë si shduhet dhe tyre. Urdroni. Urdroni, më një mëgjes. Ju lutëm flisni. Presim dike tjetër atere. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Urdroni ju lutëm, flisni. Unë jem një qytetari Durësit. Po? Banim të në gjatë zote. Po, urdroni, flisni. Unë banja 7 milion euro investim për Vizelzin, ku një në banja të 3-4 ditë që s'kemi asë i pik ujë. Përsa 3-4 ditë pa ujë në gjatë zote? Po, ja dhe kjo është një informacion i trishtuar që vjenë në mëgjes. 3-4 ditë pa ujë në gjavzodaj të Durësit në këtë stilë të nëzet. Urdroni. Urdroni, lutëm, flisni. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Zote i bashkim, unë për momentin desha të largohësha nga politika dhe dhe të fiksha për halët dhe aktualitetin që po përjetojmë. Por... Duke u nisur nga rritja qmimeve, nga pensionet e ulta, përkare sociale, invalidet, krimi, korupcioni, e gjitha këto, kisha me thonë që njërëzit duhet shojnë halët që po përjetojme, jo politikën me cilën jemi ngopër të ashtësabite. Po në që se këtë realitet në e vështirëson politika? Përpasoj del në pahe, thanja e popullë që thonë, që unë i dje me kap një hujt se në vunë horat për fujt. Pra ne, unë them se duke fillu nga shtresët e ndryshme populatës, qofshin pensionistat, qofshin ato me përshaje sociale, qofshin ojeqet, qofshin ato intelektuale, të sumore, invalidë, e tjere shumë shtresat nevoj, duhet bisedojnë e të mlidhen e të shojnë halët e veta për shmimet, për ushimet, për naftën, për gazin,
për vajnë, për urizin, për shoqerin, për ujtin, për të qofë të se... Në qofë se... Të cilat ne i për i përjetojnë për ditë dhe... Qartë, për në qofë se ata mblidhen, diskutojnë me njëri tjetrin dhe arrin të kuptojnë që të gjitha këto gjëra ne i vështirëson politika. Nuk duhet merren me politikën? Jo, politika s'ka punë, politika këtu. Sepse nevojat ekonomike të çdo një familje duhet të monitorojë. Mirë, po kush i bën politikat ekonomike? Politikat ekonomike shteti i bën. Atëre, ne duhet të them se qoheni dje me kapni hujt se vun na vun horat për fund. Qartë, qartë. Pra do ju thoni që duhet të ngrihemi në revoltë për situatën në cilën ndodhemi. Urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, lutem, flisni. Në është e të lidhëm me gazetarë bashkimi. Po e bashkemi duke folur dhe publiko për në digjonë bisim. Falimderit, falimderit. Urdhroni. Jemi qytetarë në Laçi. Po. Flisni ju lutëm. Dhe të lutëm shumë. Në bëjnë një kërkes atyre të në Lamës. Po. Me qanë se ka hyrë në kadastrën e Tiranës. Po. Të vijë e vëjqin këtë futët në kadastrën e Kurbinit. Se ne këtu është i qikë pak ma zisa atje, pa vërshisa atje e qytetë. Do gjejmë shumë probleme atje, thoni? Jo probleme, po në shmenën e në mytën, në mytën, në hapin dherën, në krynë havë, në krynë punë, në mytën fare. Do me thonë, nuk ke mundësi me i taku fare, fare. Nuk ke mundësi mu marrëvesh të paguishit lekët jetë kjo s'ka jashtë, që të merësh vesh me ato mrena. Një herë i rëtën lëme këtu e... Pra ju keni një ftesë... Të ndryshe këto i morin mosë. Ju keni një ftesë për drejtorin e kadastrës që të vijë dhe në kadastrën e Laçit, ku do të gjej probleme më të rënda se sa ato që ka deklaruar për Tiranën. Vazhdojmë me të tjerët. Urdhroni. Përshëndetje, zoti bashkim. Përshëndetje, urdhroni. Atëre përshëndetje gjithë shqiptarve që më ndjekin brënda dhe jashtë kufive të Azeut. Atëre, pyetja e parë që të bëja në ekranin tuaj më të preferuar, do t'i thoja kryeministit të Shqipërisë, a e di tekstualisht ai dhe ekipi ti që gjendja ka vajtur deri në zero? Nafta në kokë, energjia në kokë, çmimet e ushqimeve për mos i kapur të tëra në kokë, duke thënë sinqerisht edhe ju jeni vetë në Tiranë, të vesh në supermarket, nuk blen asnjë gjë. Të çmimet i dashur bashkim ka vajtur ta mëmë si në botën pendimore, ku në botën pendimore merë 100-120 euro dhe një punëtor punon për 50.000 lek. Atëre shdo bësh me 10.000 lek i dashur bashkim nuk blenë do të asë një gjë. Çmimet maramëmëse. Prandaj, u them shqiptarve dhe njëzve të jenë të përgjejshëm se kjo karike, po them dhe njërë, nuk është e kryeministri të Shqipërisë, por kjo karike është e të shqiptarve. Falenderoj dhe kalofsh një ditë mbar i dashur. Faleminderit edhe ju. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtij mëngjesi. Urdhroni. Mirëmëngjes, Bashkim. Mirëmëngjes, urdhroni. Kam një problem të këtë vllaj. Po. Më dëgjoj? Jo, dëgjoj, vetëm unë po dhe publiku. Urdhroni. Rops, faleminderit shumë. Kam një problem me hipotekën. Po. Kishja me vendim gjykate të formës së prerë. Kishja vërtetim nga institucioni hipotekës, një vërtetim pronësie. Po? Dhe aplikova për të marrë certifikatën. Më kërkuan artën, e bëra dhe artën, kadastrale. E, ashtu. Ta është më këtyon një përgjigje, pse ke bërë gjyqë me bashkinë, ka qëtë pronare bashkia, po unë jam banor që nga viti 1928 në këtë truavë, e kam pas në përdorim dhe bëm gjyqë. Në pronën time, një mimedhëshe më ka ardhë një nga fshati, dhe aji e legalizoj në pronë time, mua nuk ma legalizojnë. Nuk e shtëpin këtu më thonë mua, nuk e shtëpin, ora e kam truallë unitash, nuk e kam edhe në legalizim, e kam truallë. Më dëgjoj bashkim? Po jo dëgjoj, jo dëgjoj. Rops, faleminderit. Dhe dashti, më këtu e përgjigje dhe shdi qështja bëj, më ka yrë tjetëri në pronë time.
më ka yrë tjetëri në pronë time, me vërtetim i potekorë. Vërtetim i dokument apo jo? Unë nuk i di se si janë rregullat, por mos ndoshta legalizimet bëhen vetëm për banesat dhe për truallin që e këtyre banesave. Unë dua të bëj tokën që e kam me vendim gjykatet formës, pra dua të marr certifikatën. A shtëpi nuk e dua. Po toka është regjistruar në kadastër. Kush? Prona? Prona. Është regjistruar dhe në ipotekë. Jo, në dokumentin, i thash ati personi që më do të dotë, më tha mua, ti do të amare se zbën, më tha mua se ke dokumentat e regullta. Më pleu përgjigje. Edhe më tha mua, këshu kam vendosur tha që mos ta japi, tha sepse ke bërë gjyq me bashkin. Po mirë, vla, me cilë do bëja, me vetën ti me do bëja unë. Po, a keni komunikuar me drejtorin e kadastrës? Drejtori s'të pret fare, ka vënë një nus, ka t'ja një ipotek, asë të pret fare. I ka vajt fizikisht e me i Albania, me gjitha... Pra, në pamëndësi për t'ju sqaruar, nga që nuk ju kanë sqaruar atje, juve bëni publike që është jenë tuaj dhe kërkoni një zgjidhje. Si personi i zyrës, më ta këshu këj djali që më mori dokumentat e mi këteu. Më ta, ore më ta mua, di që arketi nuk e blen me një qmi preferencial, më ta mua. Si da blen ju me qmi preferencial, kur unë e kam ti me një ta shumë. Me vërtetim i potekor, ju ma keni dhe një shtukjus. Mos ti drejtoresha që ka qënë në atë po. Po. E kuptoni dhe qartë, e qartë, janë të pikërisht absurditetet e pronës në Shqipëri, praktikat absurde, kur pronari i truallit me vërtetim i potekor të marë për një ipotekën shtetërore, nuk përfiton legalizimin e këti truali, ndërsa tjetëri që vjen ndërton pale në këtë trual legalizohet. Urdroni. Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, urdroni. Është një mirëmëngjes. Mirëmëngjes, pra, urdroni. Si jeni quar suksese emisionit. Faleminderit, çfarë do themi sot? Qa do themu sot një ngjarje skandaloze që ngelin 861 gimnazista në gjule huaj. Ngelën? Ngelën e do kishë mërë 4, si pas njëftimeve. 500... Sa gimnazista? Unë bëjë pyqë ty, si mësus që je. Jo, s'kam qënë e jam mësus, për nuk e di pëse të është fiksuar. Tani, e kam fjallë, do të kishë ngelë më shumë në gjurën Shqipe. Po... Sepse ato nuk di Shqipë dhe pse anë kohën që ngellë në gjurën e huaj. Po në gjurën Shqipë, sa e ka qërë në të ngellësit? Po se di, se kam, nuk e ka dhënë, po di mu nuk shifër e lartë, por unë duat di pra sa ka ngellë në Shqipë. Po, pra me këtë rast ju do në toni që... Unë nga një problem, shqetsus, si ishë sus që kam qërë. Po, pra me këtë rast ju do në toni që mungon vëmëndja për gjurë Shqipë. Duhet do lërësim, se mos u do lërësim, ka dekë shoku agim. Qartë, qartë. Unë ju falenderoj... Po, të zemë e rime, ha? Pa, pa, e marovesh. Tani, ashtu bja që shkrit zonësi, dhe unë jam kundër vendimi qeverisë. Zonësi që nuk kalë notë mesatare, nuk du shkrit të vazhdoj në gjimnasë. A që më tepër për mësim dhënja. Sepse a i sdi Shqipë dhe i redi 5, do se këmë punu më shumë në ciklin. Pra një vëmëndje më e madhe për gjurën Shqipe. Pa mi, dhe një 4 këtu dhe më shkoj sa të i redi në 5, pa merituar. Qartë, unë ju falenderoj që... A i shkoj e registrojë gjimnazë dhe një vend të pa dhejtë. Po, është i problem... Që qërështimi mesëm, nuk du tjeti detyrua. është i problem i rëndësishëm. Ky që sillni ju mungesë e vëmendjes për gjuhën shqipe në mësimdhënien në shkollat tona është një problem kombëtar, një problem që duhet i shqetësoj të gjithë. Urdroni. Urdroni, lutem flisni. Mirëmëngjes, Vashimo. Mirëmëngjes. Të lutem, po flasim për në Çavzote uji po bëhet që 5 ditë që kemi pikën e ujit. Në Çavzote, po foli dhe dikush pa përpara, po. Të lutem bashkim, a ka një kontroll të ujit të dalin ta shohin linjën që vjen nga Shijaku këtej. Pohen tubat pa kriter, po vaditin. Pra ju mendoni që aty mungon ujë nga që përdoret për vaditje në mënyrë abuzive?
Po, Bashimo. Po, unë ju falenderoj për këtë denoncim që bëni këtu, sigurisht është duhet ushtrojnë kontrollet e dura që të mos abuzohet me ujin, veçanërisht në këtë stin të thadë të nxehtë. Urdhroni. Mirëse bashkim. Mirëmëngjes. Unë që po flas, kam 28 vjet që merrem me gjykatë për pronën. Po, 28 vjet që merreni me pronën. 28 vjet bashkim i mushëm në dar. Dhe nuk keni zgjedhur gjë, ë? Kam lënë shkallë parë, 2, 3, kërët për gjykim, për i gjykim, edhe nuk e di, dhe të shimë kam dek një 5-6 familje, kem tu dek dhe vetë, edhe prona nuk është pak të tamur, të këzoj djari, pak dhe se unë e kam hika për këtë dhja. Ta kje punë kështu më, një dyta, më bëmë ke raport të vetë, Adriatik, Doqi, dhe një lajmë të rënditës për Shqiptarë. Çfarë lajmi? 278.000 euro për të bërë për vetvat, buzët dhe faqet e Monika Kërëmovit. E një spital të Amerikës. A qa kytë torë për marë. E foda jo për gjenë ekonomika në vend. Pa e nuk ka torë për 278.000 euro për të bërë buzët e hunën e veshët. Nëse, lajme e këto informacioni që s'jenë gazetarët dhe kërkojnë dhe verifikim, apo ja? Jo, atë e apla kështu e kiti komplet e kiti me faturë. E këta pagujt parët në Italijës, unë këta pagujt, atë një banë nga dhejtë. Qartë. Turpi botë, në qofës është të vërtet, poplit ngrejhet në konë, edhe më saljoj me dalë nga zyra. Kaj më të njëra. Vazhdojmë të presim telefonatët e tjera të këtë mëngjesi. Urdhroni. Urdhroni, mëngjes. Ju lutem flisni. Mëngjes. Mëngjes. Urdhroni, ju lutem flisni. Bashkim. Po. Një mirë të vëzë dhe nuk jojmë. Urdhroni, ju lutem flisni. Kë aplikimi në Top Albania që bëjt për këto pronë normal, sa atë më zjatë? Në i Albania? Po. Për shfarë rekenin fjallën? Për që të vjatë pronë. Nuk e di, përbesoj që duhet këtë një afatë, nuk e di këtë afatë, për... Për një muaj orë, fa. Besoj për një muaj, besoj, po. Që në një dhe jeto kemi aplikuar dhe akoma... Nuk e një marë përgjigje? Po. Sot janë në verifikim. E për ndoshta zgjatë më shumë verifikimi, nuk kemi të sakt në këtë që dim. Po, ku e dim, rrëma, se sa... Qartë, pra, sa duhet të presin në të shqetsuar qytetarët nga Albania për të marrë rezultatin e aplikimeve të tyre. Urdhroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Zoti bashkim, të falenderojmë shumë, të uroj e zgjatësi, njëherë, ta bo zoti një vjetë jetën. Po pse, pse e sot këtë shumë? A, di për qare, nuk ta hëmë për reklam. Po? Në përmjet të e, një kemi fillë të probleme. Nuk hëmë 100%. Po? 60% i në zihur. Po? Duke ne zënë të ramba i kemi përë. Në realizuar. Në përmjet të zërë. Po, zërit të ngridur këtu, po? Në përmjet njush, nuk të gjenjë. Po, qëfar problemi konkretisht zgjidur të të fundit? Në i kanë bërë. Pra rampat janë bërë, po, shumë mirë. Janë bërë, nuk janë bërë 100%, janë bërë 30%-50%. Të pak të më filluan të i bëjnë, po. Po, një, e dyta. Po? Kemi filluar duke bërë shumë gjëra, po, kanë vetëm zyrët, në kanë betur pa bërë. Kemi shpresë në përmjet të e. Pra zyrët, akoma s'keni një përgjigje që duhet. Nuk kanë për ditë, po, rralë. Edhe të zyret dhe nëjë bëjnë. Kemi takim me... Kemi i takim me bashkim. Po? Me dani 78. Me atë të diskriminimit të nga kaftu në zyrë. Inshallah... Po, pikërishë për këtë probleme, po? Atë diskriminimit nga kaftu muhe bashkim në zyrë. Me dani 78. Po? Inshallah dhe bërët një diqka. Po, shumë mirë që... Shumë mirë që kam patur një shmërdi në i zëri tuaj organizatë. Tuaj një herë jetë gjatësi... Falimderit... Kur problemet janë konkrete, emision ju në bëti dobishëm për sensibilizimin e tyra. Urdhroni. Urdhroni, më një mëgjes. Alo, më mëgjes e bashkim. Urdhroni, lëtëm. Më laj me shumë të rëndit se po përjeton Shqipëria nga më të thuash të shpërfituruarat. Kur Eurostati Evropës
Po jep një lajmë tronditës se Shqipëria është e fundit në Evropë në të ardhur e konsumet gjitha varfëri në vitin e vit, thot, kurse Lirindja thot, mrekullira nga vitin e vit. Do t'i referojnë ka njerës thot, studio, ka televizionet kësaj dhe dyta. Që do me thënë kjo s'ky, kjo do në kishot qarë po bën me këtë Evropën, nuk do marë pjesë e thot Vučići dhe Rusia. A djeni dhe mënë që mjë të studiove, a do të diskutoj sot kjo, po do të digëm sot Vučići për të punë, e shkëputur nga realiteti, nga pësëja të pakten. Kjo rilindje e qëturur, e të meruar dhe degeneruar, po groposh Qipërin, duhet që urgentisht kryet qeverit teknike, urgentisht, ose me luft, ose me të minë, me dorekje, si të doj rilindja, do t'ja pranojnë vetëm t'japë dhe të kryet pa tjetër qeveria teknike. Asë këtë tjetëri, plakuj mere, asë këtë, Fondos, Amerika nuk është e vëmendshme ti thot çfarë po ndodh në Shqipëri dhe një diçka tjetër, që vota është e shfaqur tani për sigurinë dhe politikën ka vënë pikë pyetje e kanë gazetat tuaja. Që do me thënë kjo situatë në Shqipëri, ne rrim, heshtim, që populohemi, do me thënë, në mënyrat nga mënd, genocid fare, kështë genocid, jo është populim, Të gjitha të zezat të ndodhë, dhe shbë njerioj, meren me budale që njerëzit, më duj, jam i detyruar të flasë, jam pak i vëmëndshëm, pak kokë vogël analist, po të vërteta duhet të thënë. Faleminderit Bashim. Faleminderit edhe ju që sillni këto mendimet tuaja, reagimet tuaja qytetare, shfrytëzojmë në këto pak minuta të tjera që kemi në dispozicion. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni ju lutem, flisni. Parisim dikë tjetër atëre që bëhet gati për të folur, është gati për të folur kur i bie telefoni. Urdhroni, mirëmëngjes. Ju lutem, flisni. Da. Mirëmëngjes. Ai gjëra plak shkarvaçi deri për ditën e bashkisë. Tani po fillove me të Shara, nuk je në vendin e dur. Çdo njeri ka të drejtë të thotë mendimet e tij, këtu pavarësisht se na pëlqejnë ose na pëlqejnë apo jo. Sigurisht duhet i thot ato në mënyrë qytetruar dhe jo si ju, me sharje. Urdhroni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem, flisni. Vitëm me çështjen e pronave dua të flasosh, zoti Bashkim. Po flisni. Po çfarë duhet o vlla? Asnjë shpjegim s'po na japin. Tu ka është 93-shi, të tërë i kanë marr. Keni marrë me 7501-shin? Jo, është tokë e trashëguar. Me tokë të trashëguar, po. Edhe çfarë ju thon? Duhet të dokumentacionin. Është vendosur shumë a e legve, shkoat jetimore, është thot nuk ka dalë ligji, është në kushtetuse, është në televizion, thonë se kushtetusja i ka dhënë të drejtat si japi dëmshpërblimin i shpronarve. Qa duhet shumë? Pra përsëri kalvari i mundimshëm i pronarve vjen në dëshmin qytetares. E janë është problemi i pronës, problemi mjafti madhë për shoqërinë tonë. Urdhroni, mirë mëngjesë. Urdhroni ju lutem, flisni. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Urdhroni ju lutem, flisni. Kam dhe unë një problem si puna e shokut. Si cili? Cili është problemi, urdhroni? Në 24. Jemi drejt për drejt me publikun, flisni zonjë, mos dëgjoni vetëm televizor se ngatroheni. Po, kam dhe unë një problem si puna e aty zotërisë që folin. Para 10 minutash. Për cilin, si e keni problemin? Kam një dyqan në Varrosh. Po? Edhe po më në Sorollati. Me gjithmonë që ky drejtori i Vlorës është bërë tamam futat e qitoj, ose nuk për pritje. Kam prej 2 vitesh që po Sorollaten për certifikatën e trualit dhe nuk ma japin. Kur ligji është dhe në një pronatë të tre, të legalizohen. Qartë. Tani, nuk e di dhe unë ku ta kërkoj. Sigurisht në organe shtetërore do kërkuar dhe është përsëri problemi i kalvari mundim se i pronarve që nuk marim pronat e tyre. Jemi në 2 minutat e fundit për ditën e sot me urdhroni. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes i... Urdhroni, ju lutem. Përshëndetje nga Vlora, flasë dhe unë. Urdhroni, flisni. Si shduket në lojnjat dhe pasimi zaradën, sot. Shqere për pyllën e sotës. Po?
e Zvërnecit. Është një gjendje frikshme, ka rënë pishat mbi rrugë, si në filmat hollywoodian. Keni atë gazetarin. Pra kanë rënë, kanë bllokuar rrugët? More, vdekja është e pranishme. Jo vetëm kaq, po edhe një pjesë krepse të tjera, aty është të merrë. Po, sigurisht duhet vëmendje, po. Keni në rrigun. Le të bëj një kronik ta shikosh dhe të vijë dorë me urgjencë. Po. Gjitha të mirat. Unë ju falenderoj edhe juve që sillni të ju mendimin tuaj. Kemi dhe pak sekonda, për ndoshta të pamjaftueshme për të bërë një bisedë të plotë, kështu që përfundojmë këtu bisedat e ditës së sotme për të vijuar në ditët që vijnë. Tani ftoj regjin të vazhdoj me informacionet të tjera.